Në tre vendet e Ballkanit Perëndimor, Serbia konsiderohet si kërcënimi më i madh sipas lumtimit të fundit shumëkombësh të Institutit Republikan Ndërkombëtar. Në vendet e Ballkanit Perëndimor, në Kosovë qytetarët janë përgjigjur me shumicë absolute, prej 83%. Serbinë shohin si kërcënimin kryesor, në Shqipëri me 36%, ndërsa në Bosnjë-Hercegovinë 27% e qytetarëve. Ndërka shteti që konsiderohet kërcënim për Kosovën, Shqipërinë e Bosnjë-Hercegovinën, si kërcënim kryesor është SBA-n me 36% e qytetarëve. Ndërsa në Maltë zi, kjo shifër për amerikanët shkon 19%, por në mesin e shteteve për qytetarët e Serbisë shohin si kërcënim për vendin e tyre, është edhe Kosova 10%. E të anketuarve e kanë dhënë këto përgjigje duke renditur vendin tonë për pozitën e tretë, por nga kërcënimi që u ka nëse të tyre. E në dytën me 18%, serbët e shohin Shqipërinë si kërcënime më të madh. Shqipëria nga ana e saj pas Serbisë me 36%, si kërcënim kryesor është Rusinë dhe Greqinë. Në Maltë zi qytetarët janë të ndarë në çështje se kush është kërcënimi më i madh për shtetin e tyre. 19% e të anketuarve kanë thënë se SBA-ja, ndërsa 17% e konsiderojnë Rusinë, përderisa 10% mendojnë se Serbia është kërcënimi kryesor për Malin e Zi. Agjencia Mbikëqyrjes Policore ka ekzekutuar masën e arrestit me burg të vënë nga gjykata shkallës së parë në Shkodër për dy shtetasit, Ndue Fiku dhe Mark Fiku, babe bir për veprat penale, shpërdërimi detyrës, kultivimi bimeve narkotike. Ndaj Ndue dhe Mark Fiku u hap një procedim penal në vitin 2023 për kultivim kanabisi dhe për shpërdërim detyre nga babai 70 vjeçar, duke qenë kryeplaku i fshatit Pepsumaj në vaun e Dejes. Më pas, Agjencia Mbikëqyrjes Policore bëri të ditur dokumentimin me prova ligjore të aktivitetit kriminal nga babai dhe djali, 31 vjeçar, dhe ekzekutoi urdhërin e prokurorit për vënien në arrest në burg për dy shtetasit. Kreu i Partisë Demokratike Luzim Basha ka folur para seancës plenare ditës së sotme për kallëzimin që ka bërë në SPAK ndaj Ilirita Nikollës për shpërdorimin e detyre. Basha tha se Nikolla ka zhbërë vendimet që janë marrë nga drejtuesit e PD-s, duke njohur Bardhin si kreun e grupit, i cili ktheu dhe deputetët e përjashtuar. Pakti vazhdon ku nga njëra anë duan të imponohen Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka marrë vendime të cilat qëndrojnë në themel të identitetit ton politik, partneritetit ton strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të përkushtimit ton raport me drejtësinë. Sigurisht që Edi Ramës i Leverdis ta bëj pisë Partinë Demokratike dhe përdor këta pazargjin për të bërë një nder atyre dhe merë nderin tjetër në këthim që është qëndrimi gjoja i pa rakorduar i Olta Gjaçkës. Është totalisht i rakorduar. Do të thënë ajo që ndodhi me Olta Gjaçkën është totalisht i rakorduar. Dhe tani thonë do ta çojmë prapë kushtetuese. Si do ta çosh kushtetuese? Po kushtetuesia u shpreh. Në momentin që shprehet kushtetuesia, parlamenti duhet votoj. Nuk voton parlamenti, ngriu bllokon foltoren. Për këto bllokohet foltoria. Për këtë bllokohet foltoria. Për një sekondë. Do ta bllokojnë këta pra, revolucionarët, pazargjinë. Pazargjinë. Se nuk i lejoni katër deputetë të riformosin sërish kërkesën për gjykatë kushtetuese. Sepse bubat e Lindita Nikollës ju mashtrojnë ju dhe mashtrojnë opinioni publik. Si është vërteta sot e bashkë? Jo çdo bub ku leh e ka me të keq, do dhe të haj. Lehjet e këtyre bubave kanë qenë për të ngrënë, jo për të kërcënuar. Dhe kjo kuptohet tani, të çojnë bllokojnë foltoren tani. Sepse me vendimin për Olta Gjaçkën ne jemi në krizë kushtetuese. Kushtetuta thot vendimi i gjykatës kushtetuese është i padiskutueshëm. Çohet Partia Socialiste e hedh poshtë vendimin e gjykatës kushtetuese. Kta bëjnë sikur s'ka ndodhur asgjë. Pse? Pse? Sepse e kanë ngrënë lugën e çorbës, së prishur apo jo, me siguri të prishur. Ky është një bazar të Basha me si themelimin e DPS-s, ku për të futur deputetët në grupin e PD-s nuk çuan Olta Gjaçkën në kushtetuese. Janë ngritur 5 muaj me radhë, me që më pyete, janë ngritur duke pretenduar se po mbronin interesat e shqiptarëve, po provohet që po mbronin interesat e tyre kundër interesave të shqiptarëve. Liruan të korruptuarit, nuk liruan protestusit, dhe tani bëjnë si i bukur shejtan, të çon bllokun fortore. Edhe për komisionet hetimore që jo dështojnë, çon bllokun fortore. Por nuk e bëjnë këtë. Pse? Sepse janë të akaparuar, janë të kapur dhe janë në pazar, janë kthyer në një aneks të Partisë Socialiste. Ndërsa përveç kallëzimit për Lindita Nikollën, që është diçka e paraemëruar, kryesorja është bllokimi i iniciativave tona. Ligji për vettingun e politikanëve. Ligji për ose më mirë themi projekt vendimi për heqjen e imunitetit të parlamentarëve. Projekt ligje tjera që kanë të bëjnë me
përmirësimin e pozitës së profesioneve të lira në raport me datim taksat. Paketa jonë për kodin zgjedhor. Dy interpelanca me Ediramën. E shumë akte tjera mbahen të blokuara. Pazari është i qartë, sigurisht. Unë e kam thënë, ky parlament në sytë e shqiptarëve ka marrë fund. Jo më kot. Edhe pritshmëritë ndaj këtij parlamenti sot nga shqiptarët janë zero. Kështu që vëmendja jonë realisht është tek shqiptarët. Është tek ndërtimi një alternative, që do thotë një programi dhe një ekipi që parlamenti i jashtëm mos të ngjajë në asnjë aspekt të këtij parlamenti. GKK urdhëron prokurorinë të vëjë në dispozicion të panderurve të dosjes së koncesionit sterilizimin fashikut në mënyrë elektronike pa pagesë. Vendimi u dha nga gjyqtarja Florela Davidi. I pranishëm në seancë ishte edhe ish-ministri Ilir Beshaj, i cili mbërriti në ambientet GKK rreth orës 20:40. Të panderur në këtë proces ishin 9 persona, dy prej tyre të lënë në masën arrest me burg. Konkretisht ishte zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Riepaj dhe biznesmeni Ilir Rabaj. Dy të tjerë janë lënë në masën arrest në shtëpi, ndërsa 5 persona të tjerë, në mesin e cilëve ish-ministri i shëndetësisë Ilir Beshaj, janë në masën detyrim parashikimi. Minën të pandehurit rëndojnë akuzat për dorim dhe tyre, mashtrim dhe falsifikimi dokumenteve. Partia Demokratike Zyrtare ka kallëzuar penalisht në SPAK kryetarën e Kuvendit Lindita Nikola, ku e akuzon për shpërdorim detyre. Kallëzimi kryedemokratit Luzim Basha vjen pas kërkesës së pranuar të kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, për të rikthyer në grup të gjithë deputetët e përjashtuar nga Basha më parë. Në kallëzim thuhet se ja njohur nëpërmjet mediave lidhur me kërkesën e Bardhit për revokimin e të gjithë masave për përjashtimin nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike të deputeteve të ndryshëm. Sipas asaj që theksohet dhe kallëzohet, kjo kërkesë përbën një qëndrim i cili është kundërshtim me vendimmarrjet politike të organeve të drejtuesve të Partisë Demokratike dhe cënon drejtpërdrejt vullnetin politik të kësaj partie. Ka cënuar në mënyrë të vazhdueshme funksionimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, duke mos zbatuar vendimet për kryetarin dhe kryesinë e grupit, duke shkarkuar dhe zgjidhur marrëdhënien ndërmjet grupit dhe këshilltarëve të tij, duke pezulluar në periudhën tetor-mars të gjithë kryetarinë administrative dhe parlamentare të grupit, duke njohur si kryetar grupi deputetët të cilët, me vendim të organeve drejtues të partisë, nuk janë pjesë e saj, shkruhet më tej në arsyetimin që bëhet në kallëzim. Sa kaq, Partia Demokratike Zyrtare thekson se zbatimi i kërkesave apo njoftimeve të deputeteve të caktuar, të cilët nuk janë pjesë e Partisë Demokratike dhe grupit të saj parlamentar, duke deformuar vullnetin politik të Partisë Demokratike, përbën shkelje me dashje. Samiti është zakonshëm i Këshillit të BE-s u hap të mërkurën në Bruksel. Udhëzit evropian folën më njëherë për Ukrainën. Zelenski bëri thirrje për mbajtjen e premtimeve të bëra nga Europa për armët dhe mbrojtjen ajrore. Samiti zyrtar i Këshillit evropian u hap të mërkurën në mbrëmje në Bruksel, një ngjarje dyditore fokusuar në politikën e jashtme dhe konkurrencën ekonomike të Bashkimit Evropian. Zelenski kujtoi BE-s nevojën për sisteme të mbrojtjes ajrore, duke krahasuar nevojat të Ukrainës me ato izraelite. Disa ditë pas sulmit të Iranit me drone dhe raketa, e urgjencën e fillimit sa më shpejt negociatave të ndërtimit të Kievit në BE, duke folur përpara një takimi të liderëve si kanceleri gjerman Olaf Scholz ashtu edhe kryeministri përkohshëm holandez Mark Rutte, kërkuan masa urgjence për të siguruar Kievit sistemet e mbrojtjes ajrore të nevojshme për të zmbrazur ofensivën e nisur nga Rusia. Rutte shtoi se udhëheqësit duhet të konsiderojnë shtrirjen e rezervave të tyre, duke i dhënë Ukrainës sistemet e tyre sofistikuara antiraket përpara se të vrapojnë në pjesë të tjera të botës, në një referencë të dukshme për mbrojtjen e Izraelit kundër Iranit.